po mbushën 2 muaj që kur ka përfundua rikonstruimi teatrit shqiptar në Shkup. Megjithatë, këmba e artistëve ende nuk ka shkelur në skenën e re. Në fakt janë bërë vetëm prova, por asnjë shfaqje nuk është dhënë për publikun. Institucionet të hedhin nga njëra derë në tjetrën, por askush nuk tregon konkretisht se kur do të prurohet teatri. Shefi i kabinetit në Ministrinë e Kulturës, Faton Fazliu, pret që kjo të ndodhë më 20 janar, por afati nuk është i sigurt. Më mirë të kërkosh përgjigje nga teatri. Unë sa kam biseduar është më 20 janar, por a do të qëndrojnë në fjalë këtë rast, sinqerisht nuk e di. E drejtori i teatrit Adem Karaga thotë se nuk e di as për vete. Nuk jam në gjendje ta them sepse akoma nuk kemi pranim dorëzim. Procedura e pranim dorëzimit të objektit bëhet nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve, por edhe këta pa datë konkrete për hapjen e objektit. Është formuar komision për kryerjen e kontrollit teknik ndaj objektit. Pas vitit të ri, komisioni do të dalë në teren dhe do të kryejë kontrollin. Nuk mund të flitet për kohë konkrete, varet nga gjendja që do të vërtetohet në teren. Komisioni del edhe sheh nëse ndërtimi është në përputhje me projektin. E derisa komisioni i Ministrisë së Transportit të bëhet gati për inspektim, kohë më parë zyrtarët e partive kanë pasur edhe përplasje në lidhje me meritat se kush e bëri teatrin shqiptar. Zëvendës kryeministri Bujar Osmani përmes Facebookut në fillim të nëntorit e pati përdorur shprehjen e famshme BDI u tha u bë. Kësaj i pati reaguar sekretari gjeneral i Alternativës Skënder Recepi, duke thënë se nëse BDI për vite me radhë nuk arriti ta ndërtoj teatrin, këtë e arriti Alternativa për një vit e gjysmë. Ndërkaq, kryetari i LSDM-s Mohamed Zekiri pati deklaruar se këto janë të arriturat të qeverisë me nëkrye kryeministrin Zoran Zaev. Kret këto kanë hapur dyshime se shtyrja për urimit të teatrit po bëhet për shkak se s'po dihet kush e kush do ta presë shiritin e kuq, ose shtyrja po bëhet me qëllim që të bëhet sa më afër zgjedhjeve, për t'u përdorur si arritje në përfushata të partive.